Më mëgjesi unë me fleshin e parë informativ në News 24. Edhe pse Rama deklaroi se ministrat teknik të Partisë Demokratike do të largohen më njëherë pas fitores Partisë Socialiste, duket se kjo ka pak gjasa të ndodhë, arsyeja është se ikja e ministrave teknik rrezikon kuorumin në qeveri pasi zëvendës ministrat nuk kanë të drejtë vote. Partia Demokratike hap zyrtarisht garën për zgjedhjen e kryetarit të saj, ndërkohë Sali Berisha deklaroi se Basha ka përgjegjësi për humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhje, por nuk është i vetmi. Ai shkroi në Facebook se rruga e ringritjes partisë kalon nga bashkimi dhe bërithirja për një proces të hapur zgjedhor. Nga selia e Partisë Demokratike, Eduard Stelami shpalli publikisht sfidën për të garuar për kreun e Partisë Demokratike me premtimin se do të ofrojë një leadership bashkohor dhe një parti demokratike më të fortë. Për humbje në zgjedhje, Stelami tha se duhet një analizë hapur dhe se tashmë është koha për të ringritur këtë forcë politike. Grupi i kundërshtarëve të Bashës, ku janë bashkuar dy grupet e anëtarëve, kanë bërë një tjetër deklaratë ku përsërisin nevojën e dorëheqjes së Bashës për të krijuar kushtet barabarta në garë për gjithë kandidatët, si edhe organizimin e zgjedhjeve në përputhje me statutin e Partisë Demokratike. Deputetja Majlinda Bregu e cilëson gabim hapjen e garës brenda Partisë Demokratike në këtë moment, sipas saj kjo nuk është kohë e duhur dhe kërkon reagimin e të gjithë demokratëve që të ndalin këtë gabim të radhës që e çon partinë drejt vetëshkatrimit. Qëllimisht ose jo, Rama u është drejtuar me një mesazh në Facebook mbështetësve dhe kritikëve të tij, por në asnjë moment s'ka përdorur shkronjën ë. Kryeministri shprehet me humor se pas kësaj pret grushta nga kritikët, nga cilët sipas tij ai merr ato që vlejnë, kurse mbështetësit i falin energji. Pas rezultatit në zgjedhje, drejtuesi politik i Sfida për Shqipërinë Gjergj Bojaxhi jep dorëheqje në një postim në Facebook. Ai uron fituesin, pranon përgjegjësinë për rezultatin e padëshiruar dhe shpall dorëheqjen nga funksioni drejtuesit politik të partisë. Procesi i numërimit të votave sipas vëzhguesve vendor shënoi këtë zgjedhje trend pozitiv. E ftuar në rubrikën Opinion, përfaqësuesja Gerta Meta tha se u vëretën edhe problematikat e cilat u shmangën. Ministre e Arsimit dhe Sportit Mirela Karabina kërkoi ndihmën e policisë së shtetit pas situatës së tensionuar që është krijuar në këtë institucion nga ish-sekretari i përgjithshëm Klaren Dreca, por policia përmes një deklarate u shpreh se kjo nuk është kompetencë e saj dhe se palët duhet të drejtohen gjykatës administrative ose prokurorisë. Atentat me armëzjarri në qendër të qytetit të Fortit të Shkodrës, Ilmi Hajdari, i njohur me nofkën Mir Vetla, 42 vjeçari, është në gjendje të rëndë në spital i plagosur i njësi person me precedent penal. Ai ishte dënuar me 16 vite burg për një vrasje në 2001-shën. Pronari i fabrikës së tullave në Vorë, Tefik Hysa, u qellua dje me plumba në kokë dhe pranë zemrës, por shpëtoi mrekullisht. Ai u dërgua në spital ndërsa policia shoqëroi personat që ndodheshin në vendngjarje në momentin e vrasjes. Dy javë pas arrestimit, Mikel Shallari vendos të bashkëpunojë me prokurorinë e krimeve të rënda dhe pranon të ketë ekzekutuar komisarin Artan Cuku mbrëmjen e 8 prillit. Ai ka dëshmuar se vrasja ndodhi për shkak të detyrës së tij si shefi komisariatit të Vlorës. Pas propozimit të ministrit të Brendshëm Dritan Demiraj, presidenti i Republikës Bujar Nishani dekoroi pas vdekjes me medaljen Shqiponia e Artë ish-komisarin Artan Cuku, motivacioni për merita dhe shërbime të veçanta në luftën ndaj krimit, sigurimit të rendit e të qetësisë publike. I nxehti afrikan pritet të pushtojë vendin ditët e fundit të qershorit. Emergjenca civile po marrin masat për rrezikun e shtuar nga temperaturat e larta. Thirrje u bë gjithë fermerëve dhe barinve që në asnjë mënyrë dhe për asnjë arsye mos të pastrojnë me zjarr sipërfaqet bujqësore. U kthyen atë kontingjenti me efektiv të policisë ushtarake, të cilët morën pjesë në misionin e NATO-s në Kabul. Ministria e Mbrojtjes tha se ushtarakët treguan se janë një nga strukturat më elitare të forcave tona të armatosura pasi shërbyen në frontin e parë të misionit nën komandën turke. Duke shtyrë edhe për pak kohë afatin për mbylljen e transmetimeve analoge për qarqe Tiranë dhe Durrës, autoriteti mediave audiovizive u bën thirrje të gjithë banorëve të pajisen me dekodera për të mundësuar marrjen e sinjalit televiziv digital. Në të kundër, qytetarët nuk do të kenë akses për të parë programe televizive.
Një oficer policie sulmoi me granata nga helikopteri ndërtesën e gjykatës së lartë në Venezuelë presidenti Maduro, e cilësoi këtë si sulm terrorist. Incidenti vjen në një kohë kur qeveria e tij po përballet me protesta masive kundër krizës ekonomike dhe politike që në muajin prill. 6 antar të organizatës terroriste ISIS janë arrestuar pas një operacioni të policisë spanjolle në bashkëpunim me policinë gjermane dhe ato britanike. Personat e arrestuar merreshin me radikalizimin dhe rekrutimin e të rinjve për t'u bashkuar grupit militant të Shtetit Islamik. Unë jam me fleshin e parë informativ në News 24. Bashkëdo të jemi në orën 9:30.